Një natë e gjatë dhe e vështirë ishte ajo e mbrëmshmja për banorët e Korçës në zonat e prekura nga tërmeti 5.3 balli shkallës Richter. Më shumë se 230 njerëz e gdin jashtë ose në çadrat e ushtrisë, 160 në Floq, 40 në Vidohov dhe 30 në Qafzez. Nuk vim nga e keqja, nuk vim nga e mira. Ministria e Mbrojtjes tha se atyre u është siguruar ushqim, ujë dhe shërbim shëndetësor. Pas frikës së momentit për shkak të lëkundjeve sizmike që vijojnë shqetësimi banorëve është strehimi, ata thonë se nuk mund të kthehen në shtëpitë e dëmtuara, ndaj tashmë kërkojnë ndihmën e shtetit për të rinisur jetën të sigurt me një çatim mbi kokë. Unë kam frikë të jo atje. Edhe po të sqitoj të bëj, unë kam një guzhing si është me lamarin, sqitoj që tjetë puna do jetoj atje edhe më shpi. Të thashit në çadër. Në çadër po jam i sigurt këtu. Sa persona jeni evakuuar këtu? Burre groja mund. Mes tyre ka fëmijë, gra, shtatë zëna dhe të moshuar. Ata tregojnë tmerrin që përjetuan mëngjesin e së shtunës. Jam këtu e mbrapa për më shtëpi, se kisha fëmijët në gjumë dhe pas gjendjen si ishte se shtëpia është e vjetër dhe pata frikë ndonjë dëm të rënd. Këtu janë dëme të konsiderueshme që do të duan patjetër solidaritetin e shtetit, ndërhyrjen e institucioneve për ta risjellë situatën në gjendjen e më pashme. Emergjenca civile në raportin para prag flasin për 184 banesa të dëmtuara, 60% nga të cilat thuhet se janë të pabanueshme. Për pasoj të lëkundjeve u dëmtuan edhe 8 kabina elektrike, nga të cilat raportohet se 7 janë riparuar, ndërsa për një tjetër po punohet ende. Të paktën 4 vetë mbetën të plagosur pas tërmetit dhe pas ndihmës së parë mësohet se ndodhen jashtë rrezikut për jetën.